Gjykata e Shkodrës ka vendosur masën arrest me burg për Ilirian Hasana, i cili pak ditë më parë qëlloi me breshëri plumbash mentor Hasanajn, shefin e policisë bashkiake në Shkodër. Gjykata e Shkodrës ka lënë në burg dy të rinj të akuzuar për atentatin ndaj shefit të policisë bashkiake në Malsinë e Madhe, mentor Hasanaj, ku mbeti i plagosur ai vetë dhe babai i tij i moshuar. Në seancën për vlerësimin e masës së sigurisë që mbajt ditën e sotme, gjykata vendosi arrest me burg për Ilirian Hasanaj dhe Verzan Barajkurtaj. Mësohet se asnjëri prej tyre nuk ka folur në seancë, por janë përfaqësuar nga avokatët mbrojtës Bujar Hoti dhe Ndrek Rukaj. Palambrojtësia ka kërkuar një masë lehtësuese duke u bazuar në faktin që ata janë vedorzuar, por kjo kërkesë nuk është marrë parasysh nga trupa gjykuese. Çfarë deklaroi Riu pas vendorzimit në polici? 19-vjeçari Ilirian Hasanaj ka pranuar autorsinë e atentatit ndaj shefit të policisë bashkiake të Malsisë së Madhe, mentor Hasanaj, pasi u vendorzua në policinë e Shkodrës, ndërsa ka zbardhur motivin. Ai ka deklaruar se shkaku i sulmit ishte një çështje e vjetër pronësie për të cilën kishte dëgjuar nga babai i tij, por ky fundit më herët deklaroi publikisht se dy familjet nuk kanë asnjë konflikt. Arsye plagosjes lidhet me një problem pronësie tonën. Është një konflikt i vjetër pronësie mes nesh dhe unë këtë histori kam dëgjuar nga babai dhe kur e kam parë në atë moment, duke qenë edhe i alkoolizuar, e kam ndjekur dhe e kam qelluar, por nuk kam pasur një plan të përgatitur. Iriu citohet të ketë deklaruar përpara grupit hetimor se kishte dyshime se polici bashkiak mund të shfrytëzonte postin për t'i penguar për pronën. Por 19 vjeçari ka theksuar se gjithçka ka ndodhur pa paramendim dhe ai ka vepruar në ndikimin e alkoolit duke e sulmuar zyrtarin me pistoletën që kishte me vete. Unë e kam qelluar shtetasin mentor Hasanaj, por e kam bër pa paramendim. Armën e kam patur me vete sepse ka pasur disa kohë që e kisha dhe nuk është se kam marr atë ditë. I jam vënë brapa dhe e kam qelluar, por në ato momente kam qenë në ndikimin e alkoolit. Në dëshmi ka sqaruar edhe rolin e 23 vjeçarit tjetër për të cilin tha se nuk ka pasur lidhje me ngjarjen dhe as dieni për plagosjen, por policia e Shkodrës e ka dhënë pranga këtë të fundit si bashkëpunëtor. 19 vjeçari Hasanaj u vendorzua mbrëmjen e 15 tetorit në policinë e Velipojës pas 4 ditëve narrativ. Atentati ndaj shefit të policisë bashkiake të Malsisë së Madhe u shënua të dielën. 11 tetor 2020 në Shkodër, ku përpasoi të sulmit mbeti i plagosur babai i tij 70 vjeçari, ndërsa bashortja shpëtoi pa lëndime.